Ministri drejtësi Ulsi Manja u ka përthirje të puteteve të opozitës që të votoj ligjim për amnistim penale. Nga shërbimi i provës në Tiran, Ministri Tako Ilirin, i cili përfiton nga amnistia penale dhe tha se një parimet kërësore të këti ligji është humanizmi. I liri është i martuar, ka 7 fëmi, ka që një donuar me shërbim prove, është i punësuar, i është këthyrë normalitetit malitetit e jetesës e regullt dhe do bëjmë qmos që të arsimojmë 7 fëmiët. Gjise me që amnistia, e sola shemullin e liris së amnistia penale një nga parimet kërësore ka humanizmin. Bëhet për amnisto për një kategoritë të dënuarish që kanë vajtur 2 të tretën e dënimit. Ka bi 4 vje që në Shqipëri ka patur amnisti penale. Më vjen keqën e kanë letëzuar ligjin, hodhi si kush një gur në zalë dhe u bëndë të gjithë bashke thanë, po bura të shpëtëm Republikën. Manja tha se si janë gati që të ullin me opozitën dhe të reshikojnë këtë amendament është një amnistijet së nguar në të e vepre për pe penale, që ka goti penal janë të priashtuar nga gjë amnisti. Askush për nes ka patu si qëllim, të amnistoj as një person të dënuar nga GKKO. Ullje e dënimit për shkat amnistis nuk ta esh një olën. Në variantin fillestar, star, kjo amendament nuk ka qenë, përfitojnë të rejsh punojnës policie të dë dënuar në pikën kufitare të morinës.